pati debate, kryesisht për çështjen Beqaj dhe dëshminë e tij të mos dhënë në parlament, megjithatë u analizua edhe në këndvështrimin që është thyrje, mos thyrje, dështim, mos dështimi, mos bindjes civile. Çfarë strategji është kjo? Unë mendoj se kanë bërë veprimin më të mirë që janë kthyer në parlament. Edhe ajo mos bindje civile duhet të dështojë dhe s'duhet kishte filluar, ajo hiç fare. Sepse ajo është një mënyrë dhe një metodë e cila nuk i ka prodhuar vota opozitës. Një parti politike organizohet, strukturohet, ndërton mesazhin politik me qëllim për të rritur numrin e votave dhe të votuesve të cilët shohin tek ajo parti interesat e tyre dhe nisin krijojnë simpati për t'i dhënë votën ditën e zgjedhjeve. Po mund cilin drit kjo strategji qeveri teknike? Jo. Qeveria teknike ka kushte të tjera kur mund cilët, pra duhet që opozita të jetë realisht e fortë dhe pëlqyeshme, duhet dhe të ketë në kushtet ku jemi një favorizim ndërkombëtar për opozitën, në mënyrë që të shkohet tek qeveria teknike. Këto nuk arrijen duke djegur goma, që t'jemi të qartë. Dhe nëse është kthyer në parlament, opozita ka bërë veprimin më të mirë, sepse vetëm parlamenti dhe vetëm jeta në parlament mund të t'i prodhoj vota dhe performancë. Nëse nuk duan t'i lejojnë deputetët të dalin në zonat e tyre, të bëjnë fushat, të dalin në televizor, të flasin nga foltorja parlamentit, me qëllim për të komunikuar me votuesin dhe për të rritur numrin e votave, kjo nuk është një rrugë e suksesshme. Mosbindja civile, si që ndërtojnë partia në fjalë, mosbindja civile, është diçka e dështuar, nuk prodhon asgjë, nuk sjell asnjë rezultat pozitiv. Më thoni cili ka qenë rezultati pozitiv dhe i prekshëm që i ka sjell Partisë Demokratike kjo rruga e mosbindjes civile. Dhe shumë mirë që i ka dështuar mosbindjet civile, nuk duhet kishte nisur, po them, fare ajo lloj rruge politike, duhet ishin parlament. Sepse para zgjedhjeve, 5 muaj para zgjedhjeve, opozita ka nevojë të jetë në parlament, të flasë nga parlamenti, të krijojë atë seriozitetin.